Bashkimi Europian i bashkohet thirrjes së Shteteve të Bashkuara për të pastruar listat e kandidatëve për deputet në zgjedhjet e 25 prillit. Thirrja erdhi këtë herë nga Komisionerja Europiane për çështjet e brendshme, Ylva Johansson, gjatë një takimi që ajo zhvilloi me kryeministrin Rama dhe kryenegociatorin Zef Mazi. Shqipëria po i afrohet zgjedhjeve dhe të gjitha partitë duhet të marrin përgjegjësitë e tyre për të bërë të pamundurën që të kenë një integritet të lartë të kandidatëve në listat e zgjedhjeve. Që së bashku të vazhdojmë të kemi këtë bashkëpunim dhe të bindim vendet anëtare për çështjet e sigurisë. Ishte një takim i mirë dhe ju përgëzoj për këtë ecuri kaq të madhe, por do të duhet të bëhet edhe më shumë dhe me kënaqësi pres bashkëpunimin. Dërsa kryenegociatori Zef Mazi deklaroi se Shqipëria është afër çeljes zyrtare të negociatave dhe marrjes së një date për tryezën e parë ndërqeveritare. Vizita e saj në Tiranë i shpej si një burim solid i përvojës dhe informacionit mbi progresin që Shqipëria ka bërë gjatë vitit të fundit dhe që të kemi mbështetjen e saj në të gjitha diskutimet e ardhshme në Bruksel. Me synim që të finalizohet sa më shpejt vendimi për të miratuar kuadrin negocius për Shqipërinë dhe për të caktuar datën për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare. Gjatë takimeve në kryeministri, komisionerja Johansson vlersoi edhe bashkëpunimin me Agjencinë e Bashkimit Evropian, Frontex, në pikat kufitare.